Faktet dhe provat rreth regjistrimit audio të raportuar meritojnë të hetohen në mënyrë të pavarur. Kjo nuk mund të jetë arsye për të ndërprerë punën e policisë për të arrestuar drejtues të rrezikshëm të krimit. Donald Lu takohet me Fatmir Xhafën në zyrën e ministrit të brendshëm, por edhe me zyrën e forcat ligjit. Ambasadori kërkon hetim pavarur për ministrin dhe vazhdim të hetimeve për arrestim kriminalëve. Partia Demokratike dhe këtë të njëjtë me akuzat ndaj qeverisë në seancën parlamentare bllokon plotë folklore, në reagon Balla, Basha pati takim me Bundestag për të ndaluar negociatat. Shtrohet për herë të parë iftar në Shtëpinë e Bardhë për muajin e Ramazanit. Presidenti Donald Trump kërkon respektimin e traditës së shenjtë, lutje për paktën e drejtësisë. Rimë këmbët vetëm brenda një dite me 1 pikë euro. Banka e Shqipërisë ka nisur tashmë blerjen e monedës europiane në treg, do të jetë Aurora Sulçen për efektet që do të ketë në ekonomi pas pak. Gratë në Shqipëri kryesojnë ndaj burrave për arsimin e lartë, por marrin 10% pagë më shumë. Protestohet edhe në G7 në Kanada për të drejtat barazim financiare të grave, ndërkohë që në Spanjë qeveria ka më shumë gra se çdo vend tjetër të Bashkimit Evropian, u betua sot. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve të Radio Televizionit Ora News. Sot është e njëjtë 7 qershor, unë jam Ilva Tare. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Donald Lu, në një takim që e ka bërë haptasi në zyrën e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafa, ka shkuar sot për të dhënë mbështetje për të vazhduar hetimet, por edhe për të dhënë mbështetje forcës së ligjit për të përfunduar atë që ka konsideruar si kokat e larta të drejtues të krimit organizuar, për cilët duhet përfundojnë sa më shpejt hetimet dhe të ketë rezultate. Nga ana tjetër, Donald Lu ka thënë se përsa i takon hetimit të videopërgjimit të publikuar nga Partia Demokratike, ku pretendon se është i përfshirë vëllai i ministrit Xhafa, ka thënë është shprehur se duhet të bëhet një hetim i pavarur. Për herë të parë pas publikimit të audiopërgjimit me të cilin Partia Demokratike akuzon vëllain e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, reagon ambasadori amerikan Donald Lu. I pyetur nga Ora News për këtë çështje, ambasadori amerikan në Tiranë është përgjigjur duke thënë se po i ndjek me vëmendje akuzat kundër ministrit Xhafaj dhe vëllait të tij Agron Xhafaj. Faktet dhe provat, përfshirë edhe vërtetësinë dhe rrethanat rreth regjistrimit audio të raportuar, meritojnë të hetohen në mënyrë të pavarur. Por kjo nuk mund të jetë arsye për të ndërprerë punën e policisë dhe prokurorëve për të arrestuar drejtues të rrezikshëm të krimit organizuar. Koha që Shqipëria të përfundoj punën që ka nisur është tani. Më herët, gjatë ditës së njëjtë, kur debati në kuvend ishte në kulmin e tij me akuzat e opozitës që kërkon largimin e ministrit të brendshëm Xhafaj, ambasadori amerikan Donald Lu zhvilloi një vizitë në Ministrinë e Brendshme. Ky dikaster tha se takimi u fokusua në zhvillimet e fundit në vend dhe veçanërisht në përpjekjet e Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit në luftën kundër krimit organizuar dhe paligjshmërisë. Ambasadori amerikan ka theksuar se shumë e rëndësishme që policia të jetë motivuar për të vijuar me vendoshmëri luftën kundër krimit organizuar, thuhet në njoftimin e ministrisë. Sipas deklaratës, ambasadori Lu inkurajoi ministrin Xhafaj dhe Policinë e Shtetit për të vijuar edhe më me intensitet përpjekjet për më shumë rezultate në luftën kundër krimit organizuar, pasi kjo sipas tij është ajo çka qytetarët presin sot më shumë se çdo herë tjetër nga Policia e Shtetit. Xhafaj dhe ambasadori Lu zhvilluan një vizitë në ambientet e task forcës speciale të ngritur në kuadër të operacionit Forca e Ligjit. Ambasadori Lu, duke u drejtuar të pranishmëve në referencë të luftës që SBA ka bërë dhe po bën ndaj kriminalitetit, u shpreh se mënyra më efektive për të patur sukses është ngritja e strukturave me përbërje oficerësh policie elitar, prokuror elitar dhe bashkëpunim efektiv me agjencitë e tjera ligjzbatuese. Të njëjtën gjë jeni duke bërë dhe ju këtu në Shqipëri. Diplomati amerikan inkurajoi efektivat e task forcës speciale për të vijuar me vendoshmëri luftën kundër krimit organizuar. Jam i impresionuar nga veprimtaria juaj dhe nga fakti se nuk po e tundoheni lidhjeve të elementeve kriminal me politikën. Keni mbështetjen tonë të plotë të misionit i CITAP dhe agjencive të tilla si FBI dhe DEA. Shpejt ju do të ndiheni krenar se si task forca speciale do të ndryshojë të ardhmen e vendit. Xhafaj i vlerësoi mesazhet e ambasadorit Lu si mbështetje për atë çka po bën Policia e Shtetit, si dhe shprehje e partneritetit tashmë të konsoliduar mes Shqipërisë dhe SBA-s. Përsa i takon të intes politike, zhvillimet fundit do t'jem Alfred Lelën në fund të edicionit në intervistën e mbrëmjes, por ndërkohë ka pasur paka shumë skenarin e javëve të mëparshme. Për më shumë se një orë gjysmë, kryetari Partisë Demokratike Basha bllokoi foltoren e kuvendit duke detyruar majorancën të tërhiqet nga diskutimet dhe të votojë rendin e ditës. Edhe këtë të njëjtë, kryetari Partisë Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se po e pengon dhe po e saboton integrimin duke ruajtur marrëdhëniet
me kriminalet. Në një farë mënyrë është kundërpërgjigje kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste Balla, i cili akuzoi Bashën se në fillim të kësaj jave ka lobuar në Bundestagun gjerman kundër hapjes së negociatave. Parlamenti u zhvillua sërish mes debateve, ndërsa opozita nuk liroi për asnjë moment foltoren, duke sjellë 3 herë ndërprerjen e seancës. Ndërsa nuk lejoi asnjë tjetër të flasë në foltore, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Edi Rama si pengesë për integrimin. Largohen sot e të çlirojnë Shqipërinë nga aleanca e krimit me pushtetin, që është pengesa numër 1 për integrimin evropian të vendit. Por Taulant Balla akuzoi se Lulzim Basha ka zhvilluar takime në Bundestag kundër hapjes së negociatave. Në interes të hapjes negociatave, mund ta zhvillojmë së bashku, pavarësisht se jeni shumë vonë, edhe pavarësisht të përpjekjeve të kësaj fillim jave të kryetarit opozitës për të qenë fshehurazi në korridoret e Bundestagut gjerman. Në kushtet kur opozita bllokonte foltoren, mazhoranca tërhoqi diskutimet, ndërsa kaloi në votimin e rendit të ditës. Edhe pse seanca u mbyll, debati vazhdoi jashtë sallës së kuvendit, këtë herë mes kryetarit të grupit parlamentar socialist Taulant Balla dhe kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi. Më vjen shumë keq që bashkëshortja e presidentit ka filluar të bëjë zhurmusin, por ky është fati i keq i opozitës. Taulant, jam marrë as me motrën tënde, as me gruan tënde. Rregull? Nuk të shpëton Edi Rama, edhe nuk bësh dot ministri i brendshëm tic. Menjëherë pas seancës parlamentare, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha doli në konferencë për shtyp për të akuzuar atë që ai e quan skem kriminale kryeministrit dhe ministrit të brendshëm për të paracaktuar rezultatin e hetimit për Agron Xhafajin. Ky audiopërgjim është urdhëruar të shpallet jo autentik, por kësaj radhe me vulë të njohur e të thatë të prokurorisë Rama Xhafaj Marku. Zëri Agron Xhafajt do të dalë zëri i Arta Markut. Trafiku i drogës do të konsiderohet eksport bananesh ose portokallesh. Teksa paralajmëroi se audiopërgjimin prokuroria do ta nxjerrë jo autentik, Basha tha se edhe laboratorin e ekspertizës e ka zgjedhur kryeministri. Ish kryeministri Berisha hodhi akuza mbi grupin negociator me Greqinë, duke thënë se marrëveshja për detin është mbyllur në favor të shtetit të fqinj. Jashtë sallës së kuvendit, Berisha përmendi edhe deklaratin e ministrit Kameno që një ditë më parë foli për zgjerim të kufive detar me Greqinë. Deklaratave të tij u përgjigj sërish socialisti Balla, i cili u shpreh se Berisha nuk i shpëton dot makthit të tradhtisë kombëtare për detin sipas tij. Ish kryeministri Berisha e ka marrë të mirëqen deklaratën e ministri grek të mbrojtjes që një ditë më parë tha se vendi i tij së shpejti do të zgjerojë kufit detar. Ky zgjerim, tha Berisha, do të bëhet në kurriz të Shqipërisë dhe për këtë bëri përgjegjës grupi negociator për marrëveshjen e detit, e cila sipas tij është mbyllur në favor të fqinjve me zonën ekonomike të falur. Për të përforcuar bindjen tuaj dhe të shqiptarëve, u ftoi të lexoni dhe deklaratën e Kamenosit, i cili informon grekët, i cili është një ministër ekstremist, antishqiptar. Autoritetet greke kanë thënë, nuk ka diskutim në një kohë kur nga presidenti i Republikës i është lëshuar grupit negociator, i lëshuar ministrit, që të filloj negociata, me qenë se pala greke deklaron se s'ka negociata, çakejt, si Skapi dhe Spiun Muçollari, bëjnë sikur negociojnë. Në replik me Berishën, kreu i grupit parlamentar të socialistëve Taulant Balla tha se çështja e kufirit detar me Greqinë është një makth për Berishën dhe nuk është shpëton dot nga tradhtia kombëtare. I them shumë qartë, makthi yt Sali për marrëveshjen e detit me Greqinë nuk të shpëton dot, i vetmi tradhtar për marrëveshjen me Greqinë je vetëm ti Sali. Një ditë më parë, ministri i mbrojtjes së Greqisë tha se së shpejti vendi i tij do të zgjerojë kufirin detar, por pa specifikuar hapësirë konkrete. Ndërkaq, në seancën e parë gjyqësore ku kërkua rihapje çështjes së vrasjes së Azem Hajdarit, Izet Axhia kërkoi përballje në gjykatë me ish-kryeministrin Berisha. Kërkesa u paraqit në procesin që po zhvillohet në gjykatë për rihapjen e dosjes së atentatit ndaj ish-deputetit Partisë Demokratike në 1998. Në seancën e parë të zhvilluar në gjykatën e Tiranës, Axhia theksoi se Berisha ka qenë autori i denoncimit ndaj tij, madje ai foli edhe për një marrëveshje të bërë në Rogner për ekzekutimin e disa personave mes tyre edhe të Haxhis. Në mbështetje të kërkesës për rihapjen e procesit, avokati
paraqiti edhe një raport të shikut mbi vrasjen e Azem Hajdarit natën e 14 shtatorit 98, ku nuk përmendet Izet Haxhia. Nga ana e tij prokurori kërkoi kohë që të shprehet, ndërsa gjykata vendosi që seanca e radhës të zhvillohet në 14 qershor. Gratë në Shqipëri kryesojnë përse takon nivelit të arsimimit, por përse takon pagës janë më pak të paguara. Sipas Instat, diferenca është rreth 10.5%. Në arsimin e lartë gratë dominojnë me rreth 60% në raportin e vitit shkuar. Gjithashtu bëhet e ditur se edhe pse jetojnë më gjatë, femrat rezultojnë se kanë tendencën të preken më shpesh nga sëmundjet. Sigurisht, situata për mospasje barazi gjinore përse takon financave nuk është vetëm në Shqipëri. Do të shihin në fund të edicionit që edhe G7 po proteston për këtë. Në Shqipëri, gratë janë shumë më të arsimuara se burrat, por kur flitet për pagat janë më pak të paguara. Për vitin 2017 rezulton se ndeku gjinor shkon në 10.5%. Delina Ibrahimaj, drejtore Instat, në prezantimin e raportit, u shpreh se gratë nuk vlerësohet sa duhen për kontributin që japin. Statistikat e arsimit tregon një aspekt të rëndësishëm që lidhet jo vetëm me aspiratat e shkollimit të vajzave dhe djemve, por me drejtimin që marrin ato në jetën e tyre. Sipas të dhënave, në arsimin para universitar regjistrohen më shumë djemë se sa vajza, ndërsa në arsimin e lartë janë vajzat ato që dominojnë me 60%. Ibrahima shprehet se gratë jetojnë më shumë se burrat pavarësisht se janë më të prekura nga sëmundjet e qarkullimit të gjakut dhe tumoreve. Në lidhje me statistikat e popullsisë, sot në Shqipëri rezulton se lindin më shumë djemë se sa vajza, por gratë jetojnë më shumë se sa burrat. Gratë jetojnë mesatarisht 3 vjet më shumë se sa burrat. Këto dukuri demografike janë burim kryesor për analizat të mëtejshme gjinore mbi lindjet apo jetëgjatësinë e shqiptarëve. Statistikat e shëndetit tregojnë si për burrat dhe për gratë vijon të jenë grup sëmundje të aparatit të qarkullimit të gjakut, të cilat shkaktojnë 56.8% të vdekjeve të grave dhe 50.7% të vdekjeve të burrave. Nga ana e saj, zëvendës kryeministri Asenida Mesi nisur nga të dhënat premtoi më shumë angazhim për të ulur diskriminimin që u bëhet grave. Por duhet jemi të ndërgjegjshëm që gratë shqiptare përballen ende me pabarazim. Ka një hendek dhe ekziston një hendek në paga, ka përsëri dhunë në familje, ka përsëri diskriminim apo stereotipe që përsëriten në tregun e punës. Shpesh ndarja në zona rurale dhe në zona urbane, qendër apo periferi, tekston edhe me shumë të dallime. Pjesëmarrja e grave në parlament ka arritur rreth 30% duke plotësuar nivelin e barazisë gjinore, ndërsa ka nisur përpjekjet që kuotat e përfaqësimit të shkojnë në 50%. Dhe sigurisht ku ka përmendje për numër sasi grash qoftë kjo edhe në përbërjen e kabinetit qeveritar përbën lajm, edhe pse është për Spanjën fjala, është betuar sot qeveria përpara mbretit Felipe, ndryshe nga ekzekutivi më parshëm ku dominonin burrat, kryeministri Pedro Sánchez u ka besuar grave 11 poste ministrore. Kabineti i kryeministrit të ri të Spanjës, Pedro Sánchez, është betuar këtë të njëjtë para mbretit Felipe në pallatin Zarzuela. Për herë të parë në historinë e Spanjës, gratë zënë shumicën e posteve në qeveri. 11 nga 17 postet ministrore janë marrë nga gratë, proporcioni më i lartë i të gjitha qeverive në Europë, duke ja marrë rekordin në këtë rast edhe Shqipërisë, e cila aktualisht ka në përbërje 7 ministre femra, duke qenë 50% femra dhe 50% meshkuj. Kjo përzgjedhje e socialistit Sánchez vjen si një kontrast i madh krahasuar me ekzekutivin e ish-kryeministrit Mariano Rajoy, që dominohej nga burrat. Gratë në qeverinë e Sánchez do të mbajnë disa nga postet më të larta, përfshirë ekonominë, mbrojtjen, drejtësinë, financat dhe edukimin. Në mesin e ministrave, Sánchez ka zgjedhur edhe ish astronautin Pedro Duque si ministër të shkencës. Pedro Sánchez, Partia Socialiste, të cilit ka vetëm 84 nga 350 vende në parlament, u zgjodh kryeministër më 1 qershor pasi mori mbështetjen e 6 partive të tjera për të larguar Rajoyn. Lideri i Partisë Popullore Konservatore, Mariano Rajoy, i cili mori udhëheqjen e qeverisë në 2011, u largua javën që shkoi pas një mocioni mosbesimi për shkak të një skandali korrupsioni. Do të flasim për ekonominë, jam me Aurora Sulçen, redaktorin e ekonomisë në Ora News, për euron dhe vendimin e dieshëm të vonuar u diskutuar shumë. Ne kemi diskutuar në këtë studio në fakt nga guvernatori për sa i takon ndërhyrjes. Dhe sot ka pasur një pikë që ka ndryshuar menjëherë. Besoj është efekt psikologjik, se nuk besoj që në 5 mëngjesit ka pasur lëvizje banka apo ka reaguar direkt. Ndërhyen menjëherë. Nëse u njoftua dje nga guvernatori Gensejko vendimi i marrë nga Këshilli Mbikëqyrës për ndërhyrje në tregun valutor, ajo që ka ndodhur sot është që banka realisht ka bler valutë.
pra një sasi të euros e cila ka qarkulluar automatikisht është blerë sot që në mëngjes nga Banka e Shqipërisë. Kjo ka çuar më pas edhe në rritjen e euros. Padyshim është edhe efekti psikologjik. Ne kemi thënë, ne kemi diskutuar shumë herë së bashku në këtë studio që efekti psikologjik është shumë i rëndësishëm në ekonomi. Pasi janë mesazhe të cilat i jepen tregu dhe agjendë ekonomik që në këtë rast janë bizneset, janë edhe konsumatorët. Dhe ajo që besoj unë po synohet nëpërmjet këtij qëndrimi të Bankës së Shqipërisë është edhe një mesazh që jepet tregut për të thënë që nuk ka arsye për panikë dhe kjo janë luhatjet natyrshme që ndodhin dhe që institucioni mbikëqyrës bankar ndërhyn për të rrequr një sasi të tepërt dhe për të stabilizuar deri diku edhe kërkesë oferte në treg. Përpara se çojmë edhe pa grafikët që ke përgatitur Aurora. Pse kaq vonë ndërhyrja? Ndërkohë që nëse konsiderohet vonë, dhe a kishte pritshmëri që të shkonte kaq ulët të binte kaq shumë niveli i euros? Në fakt, askush nuk e di se si ecën kursi i këmbimit. Shqipëria ka një regjim të lirë të tregut valutore. Ndryshe, vlerat e valutave, lekut apo edhe monedhave të tjera përcaktohen nga kërkesë oferta. Me ligj, asnjë institucion, as Banka e Shqipërisë nuk mund të ndërhyjë. Në këto kushte, duke qenë i lirë, tregu i nështrohet rregullave të veta të kërkesë ofertës. Ndërhyrja e Bankës së Shqipërisë u konsiderua, le të themi, e vonuar nga një pjesë ekspertëve duke pasur parasysh trendin rënës shumë të fortë që pësoi euro ditët e fundit kryesisht. Megjithëse vlen theksohet që zhvlerësimi i monedhës europiane ka filluar që në fillim të 2018-s, por gjatë ditëve të fundit dhe javëve të fundit ka qenë më i fortë. Faktorëve të cilët ne vazhdimisht i kemi diskutuar së bashku, kanalet informale, blerjet në tregun e pasurive të patundshme, efekti psikologjik që mund të kishte nisma e deeuroizimit, turizmi u shtua së fundmi, remitancat kanë qenë, turizmi, remitancat në dhënat Bankës Shqipërisë janë të njëjtat nivele të një viti më parë, por efektet e turizmit kanë filluar të ndihen tashmë sepse sezoni ka nisur edhe dihet valuta shtesë. Në këtë drejtim, Bankës së Shqipërisë vërtet u vlerësua nga një pjesë ekspertëve që ishte e vonuar, por ligjërisht nuk është se është e vonuar sepse nuk e ka me detyrim që të ndërhyjë në kursin e këmbimit. Dakor, por rregullator në momentin që e sheh që situata po del jashtë kontrolli, ndërhyn. Në këndvështrimin e saj është kërkesë ofertë tregu i lirë. Domethënë për ta shpjeguar nga ka një debat tjetër. Kush përfitoi nga e gjitha kjo? Qeveria? Qeveria absolutisht. Domethënë qeveria është një nga përfituesit e mëdhenj. Importuesit nuk diskutohet sepse blejnë mallra produkte kryesisht në euro, por nuk është reflektuar në tregun e shitjes me pakicë, çka do të thotë që atyre ju ka vajtur fitim neto në xhep, nuk e kanë reflektuar qytetarët, nuk kanë si konsumator nuk kanë përfituar. Ata cilët kanë pasur kredinë në euro, padyshim kanë përfituar sepse kostos së transaksionit nuk kanë pasur kosto nga kjo. Do të thotë nëse kanë pasur kostin 200 euro, tashmë në kursin e këmbimit euro ka qenë më i lirë, ata nuk kanë paguar shumë, pra nuk kanë pasur kosto transaksioni. Qeveria është përfituesja e madhe. Është borxhi publik, automatikisht paguan më pak për borxhin e jashtëm, shumica e tij është në euro, kështu që edhe për shërbimin e tij. Nga ana tjetër është edhe GDP-ja, që forcohet automatikisht të rritet duke qenë se leku shumë i forcuar krahasuar me valutën. Ky grafik në 6 muajt e ardhshëm do të përmbyset, do të ngjitet? Atëherë, ajo që pritet është, unë nuk pres personalisht, por edhe nga ajo që kam diskutuar me ekspertë ndryshëm të sektorit bankar, nuk pritet që të ketë ndonjë forcim të menjëhershëm. Domethënë, ne nga 125.2 që kemi euro na kërcej menjëherë brenda pak ditëve në 130, edhe 130 nuk ka shansi të vej, sepse fluksi që do vi nga turistët edhe nga emigrantët do të vazhdojë të jetë i pranishëm. Por efekti psikologjik të paktën do stabilizohet sepse mesazhet u dhanë që shikoni nuk synojmë që të fundosim euron, po jemi këtu dhe me aq sa kemi, por është edhe një element tjetër, sa aftësi ka banka dhe sa kapacitet ka Banka e Shqipërisë për të trequr valutë, sepse ajo valutë që të rishet euro blihet me para. Dhe nuk është se banka do të ketë mundësinë që të blejë gjithë sasinë e tepërt të euro si është në qarkullim, dhe për këtë duhet jemi të përgatitur. Domethënë do të rreqë një sasi, por duke pasur parasysh se kanalet informale vlerësohen nga ekspertët. Një ndër burimet kryesore që ka shkaktuar këtë situatë duhet parë se sa burim tjetër do të kemi. Do të ketë dhe reagimi që po bënë. Dhe sa para do të burojnë ende nga kanalet informale. Askush nuk e di sa kemi para le të themi të depozituara diku. Vetëm se zyrtarisht guvernatori nuk e ka artikuluar, nuk e ka thënë se janë parat informale këtë që e ka shkaktuar. Jo, ka thënë që ka prurje valutore. Nga turizmi edhe nga prurjet valutore mund të jenë nga shumë element. Kur thua ka prurje valutore në ekonomi, sigurisht Banka e Shqipërisë nuk të thotë dot që po vin para kanabisi apo para nga aktivitetet sepse nuk e mat, është një para informale që askush nuk e mat në ekonomi, por mund të dallojë që ka prurje valutore. Pastaj duhet gjykohet se nga se. Faleminderit Aurora, ndjekim atë që ke përgatitur. Tregu i këmbimit ka reaguar pas ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë për të blerë valutë. Euro është forcuar sot me gati 1 lek. Sipas kursit të Bankës Qendrore, 1 euro u shkëmbye me 125.2 lek,
duke fituar 0,8 lek kundrejt ditës së dieshme, ndërsa dollari është në kuotën e 105,8 lekëve, me një rritje të vogël prej vetëm 0,02 lek kundrejt një ditë më parë. Forcimi i euros ndodh një ditë pasi guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gen Sejko njoftoi politikën e re të autoritetit mbikëqyrës bankar për të ndërhyrë në treg dhe frenuar zhvlerësimin e mëtejshëm të monedhës europiane. Banka e Shqipërisë pritet të tërheqë valutë nga tregu duke paksuar kështu sasinë e saj në qarkullim. Kjo pritet të çojë në një balancim të ofertë kërkesës në treg, sapo të reflektohet tek rritja e vlerës së euros. Ekspertët parashikojnë që fal ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë tregu i këmbimit të stabilizohet, por sipas tyre euro nuk do të forcohet ndjeshëm në këtë periudhë, pasi në treg ndikon edhe shtimi i valutës nga turistët e huaj dhe emigrantët që kthehen për pushime. Por një gjë është e sigurt, ndërhyrja e Bankës së Shqipërisë do të ndikojë pozitivisht tek aspekti psikologjik, i cili u shtua morisë së faktorëve që rrëzuan euron muajt e fundit. Gati 2 muaj pas denoncimit në emisionin investigativ Boom në Ora News për blokimin e pagave të mësuesve të ciklit parashkollor në Kamës, nuk kanë marrë ende parat mësuesit, madje ata kanë kërkuar janë përpjekur të takohen me kryetarin e Bashkisë së Kamës, janë dhunuar, ndërsa gazetarja ka shkuar përpjekje për 2 ditë radhasi të takoj zotin Mziu, por nuk ka mundur të flasë me të. Ka biseduar në fakt me kryetarin e Partisë Demokratike zotin Basha, i cili është shprehur se Mziu, ashtu si dhe gjithë kryetarët e tjerë të bashkive, duhet t'i përgjigjen ligjit. Rasti mësueseve të ciklit parashkollor në Kamës, të cilat nuk paguhen nga ana e bashkisë me urdhër të kryetarit Xhelal Msiu, krijoi e hongja transmetimit në Boom në muajin prill. Boom denoncoi emërimet e 2 mësueseve të parashkollorit në të njëjtin kopsht nga 2 institucione paralelisht, edhe nga bashkia, edhe nga drejtoria arsimore e Kamës. Përballë palishmërisë, Bashkia e Kamës premtoi në prill se pagat e mësueseve do të kalonin brenda muajit. Mbas komunikimeve të vazhdueshme që mos bëjmë pengesë për këtë situatë, Bashkia ka vendosur që të bëjë kalimin e fondeve, të cilat tashmë janë të akredituar në thesar dhe në buxhetin e shtetit për të bërë lëvrim real. Me 99%, 100% po themi që paga do kalojnë brenda muajit. Gati 2 muaj pas premtimit, Bashkia e Kamës nuk i ka paguar ende mësueset, duke kthyer premtimin në një mashtrim publik. Duket se kryetari djathtë po i bën kashillëk qeverisë kësaj here me paratë e saj, pasi fondi pagave të mësueseve është fondi Ministrisë së Arsimit. Përveç se i ka lënë pa rroga, mësueset në përpjekje për të takuar kryetarin janë dhunuar, madje hedhur disa metra tutje nga makina e kryetarit Mziu. Në shtyroja. Shtyr sërien, shtyr mua, pastaj doli makina edhe i shofrin sa zëbon, edhe që dola para makinës bashkë me atë kolegën time, sërien. Po? Aty si më i tha, i abojnë me shejt dhe ai kryetari vazhdo. Do thonë, jepi makinës. Edhe në ka shty makina dhe ka gjenë rrugë kryesore. Për të dyja ngjarjet, gazetarja e Boom ka shkuar 2 ditë me radhë pranë Bashkisë Kamës për të takuar kryetarin Xhelal Msiu, por në asnjë rast nuk është pritur nga ana e tij. Përballë arrogancës që buron nga palishmëria, Boom ju drejtua edhe kryetarit të djathtëve Basha, i cili u shpreh. E parapunës nuk kam asnjë dieni për çështjen. E dyta, zoti Mziu dhe çdo kryetar bashkie duhet të zbatojnë ligjin. E treta, institucionet që janë përgjegjëse për zbatimin e ligjit duhet të marrin gjithë masat që ligji të zbatohet. Edhe pas thirrjeve të opozitës kundër arrogancës në pushtet, duket se shembuj të tillë nuk mungojnë nga të dyja palët. Kamera e Ora News ka marrë një angazhim me publikun për të mos i lënë ngjarje të cilat janë tronditse të kthehen në tragjedi dhe për të kërkuar llogarit çfarë ndodh pas ngjarjeve të rënda. Dhe në fakt është rikthyer sërish sot në rrugën Lezhë-Gjin, ku një ditë më parë shëmbja masive e gurëve mbi një autobus plagosi rënd 2 të reja. Shihni çfarë ndodh një ditë më pas. Kalimi në segmentin rrugor Lezhë-Gjin në afërsi të Knallës është mjaft i frikshëm. Banorët e zonës dhe udhëtarët që lëvizin çdo ditë në këtë zonë u tremen tragjedive të mundshme, pasi sipas tyre shkëputja e gurëve nga mali në këtë zonë është fenomen i vazhdueshëm. Edhe çdo ditë që kaloj këtu me frikë kaloj, me thënë drejtën, sepse nuk është hera parë që gurët rrëqasin nga mali edhe bien mbi rrugë. Mund të jetë hera 10 që unë e mbaj mend. Ata që e përdorin në rrugën çdo ditë thonë se janë në dorën e Zotit, por pas rastit të Sëmërkurës kërkojnë ndërhyrjen e shtetit. Shpresat e Zotit dhe të shtetit që mund ta përmirësojnë këtë rrugë. Banorët thonë se rasti i Sëmërkurës, kur masivët shkëmboran mbi një autobus, nuk ishte i veçuar. Ata tregojnë për 10 raste në të shkuarën, kur shkëmbit që kanë rënë nga mali kanë rrezikuar të prodhojnë tragjedi. Pas aksidentit që ndodhi, ku mbetën të plagosura rënd 2 vajza, punonjës të emergjencave monitoruan zonën.
ata pritet të dalin në një raport për ndërhyrjen që nevojitet. Deri atëherë, kush udhëton drejt shëngjinit duhet të tregohet i kujdesshëm për masivët e shkëmbimeve që rrezikojnë të bien nga lart.